Vazhdoni të qëndroni me Klan. Mirupafshim. Po kërkon teknologjinë e fundit? Me Vodafone Flex është e thjeshtë. Merr tani Samsung Galaxy S26 Ultra dhe përfitoje me ekstra ulje, me këste, me 0% interes, duke filluar nga 3500 lekë në muaj. Plus Samsung Galaxy Tab dhuratë. Me Vodafone Flex ja vlen. Shamplat Altınbaş. Diamant jeti. Kruasanti ka vetëm një emër, Belino, tani dhe me shije pistakio. Elka, cilësi pranë jush. O, mirë se vjen. Përfito deri në 1800 lekë ulje në muaj apo merr një smartphone të ri me një super çmim, thjesht duke kombinuar internetin e shtëpisë fibër me planet 5G nga One Albania. Mix and Max në çdo dyqan One. Rrjeti One, gjithçka që vlen. Pafshim, shihemi. Hey! I bëj skip çdo gjëje që nuk më përfaqëson. Bëj delete çdo gjë që më prish humorin. I bëj like asaj që më jep gjithçka. Edhe super përthithje, edhe super mbrojtje. Everyday Hyper Dry, të vetmet me teknologjinë Center Plus për përthithje që të ndihesh e sigurt, me një shtresë të sipërme jashtëzakonisht të thatë dhe një material special që thith lagështirën shpejt për mbrojtje të pakrahasueshme. Me miratimin e ekspertëve dhe certifikime prestigjioze për veti të shkëlqyera, miqësore ndaj lëkurës. Everyday Hyper Dry, ajo që më jep gjithçka. Çfarë shikon ti një gjë karakteristike, një gjë të bukur, një gjë të shpeshtë? E vërteta? Fluturime dhe Rroga Telebingo! Fitohet Rroga Telebingo për të dytën herë rresht. Telebingo? Mbi 1000 euro. 190.000 lekë të reja. Telebingo. Nga rrota e fatit mbi 4800 euro. Fitohet Rroga Telebingo nga Luljeta mbi 8000 euro. 9636 euro. Çmimet e mëdha janë përsëri këtu çdo javë nga një çmim i madh. Kështu ka nisur, kështu do të përfundojë. Hej ti, nise ditën me tasin plot, me lugën plot, ose me kafen që të pëlqen. Shijo çdo mëngjes me Alpro. Kaq bimor, kaq i shijshëm. O, mirë se vjen. Përfito deri në 1800 lekë ulje në muaj apo merr një smartphone të ri me një super çmim, thjesht duke kombinuar internetin e shtëpisë fibër me planet 5G nga One Albania. Mix and Max në çdo dyqan One. Rrjeti One, gjithçka që vlen. Pafshim, shihemi. Bono. When I burn, you wanna taste it? E di që ti dan, dan, dan. Burn, burn, këtë po thënë që ban, ban. Burn, burn, bet you wanna taste it. E di që ti dan, dan, dan. Burn, burn, bet you wanna taste it. Burn, burn. Bono, kruasani më i ri, me 6 shije bombastike. Diamond Days në Zen. Ulje deri në 50%. Në datat 15 deri në 21 qershor. Me Zen, shkëlqen. Kur në shkollë do shkoj, Richeese shijoj, Kthehem në shtëpi me bravo Fredri Ketchup. Macja ime quhet Kika, Ripi nas me kikirika, nuk dua të gënjej, pëlqej vetëm replay. Këndo me mua, patatina ti dua, hey, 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 patatina replay. Elka, cilësi pranë jush. Unë kam punuar jashtë për disa vite. Kam mësuar të punoj me njerëz, me sisteme e me rregulla. Kam mësuar një gjuhë, një zanat. Kam mësuar të mos dorëzohem. Por tani, çfarë di të bëj, po e bëj në vendin tim. Nëse je edhe ti punëkërkues i papunë apo emigrant i kthyer, vizito online platformën puna.gov.al dhe zgjidh mes qindra vendeve të lira pune. Mëso, puno, jeto aty ku ke zemrën, sepse Shqipëria i ka të gjitha mundësitë. Duhet lëvizja e duhur. Kredi konsumatore premium. Deri në 4 milion lek. Pa garantor, pa kolateral, deri në 10 vjet. Qëllo thjesht në shenjë. Fibank, cilësia vjen e para. Babylino Sensitive, jashtëzakonisht e butë, e vetmja me çmimin e sigurisë së produkteve nga Komisioni Evropian dhe e testuar nga ana mjekësore. Një zgjedhje e provuar për fëmijën tuaj. Babylino Sensitive, përkujdesja sensitive për foshnjën tuaj. Diamond Days në Zen. Ulje deri në 50%. Në datat 15 deri në 21 qershor. Me Zen, shkëlqen. Këtu kemi babin që po bën magji në kuzhinë. Nga kjo anë shkojmë në një nivel tjetër. Këtu është skena kryesore. Ndërsa këtu është Hollywoodi. Kjo është shtëpia jonë nga Vodafone. Kombinimi më i mirë që bën bashkë celularin, internetin fiks dhe paketën TV deri në 30% ulje. Eksperienca më e mirë e internetit fiks për shtëpi me rrjetin numër 1 në Shqipëri. Vodafone. Po luhet botërori tek Klani Televizori.